Mirë e shohin edhe intervenojnë. Ma herët edhe në foton që e pam në video wall, e pam një komunikim të Muharremit edhe të Bajramit. Ku është flamuri i Kosovës? Alban, po duket që nuk di anglisht. Sinqerisht po flas, unë sinqerisht personalisht s'kam ndaj askujt. Unë e du të mirën këtij veni, kom dhënë kontribut aq sa kom pas mundësi për këtë ven, e din ata që më njohin, po këta dy nuk e kanë venin aty më. Skandalet, problemet, gjithë ato që ju kanë ndodhur, nuk po flas. Edhe kum, kum prit prej Saimir Ujkanit ma shumë dorën zemër, po shihet që nuk është për këtë punë. Nuk do me thonë se lojtari i mirë, mundesh me konë drejtor sportiv ose menaxher i mirë, ose trener i mirë. Nuk do me thonë Guardiola s'ka lu futboll kurrë, po, më fal, Mourinho s'ka lu futboll kurrë, po është po trener i mirë. Këta skandale, na i ke i përcjellmi, do me përcjelli sportin, jam i thori sportit, këta kanë shumë skandale. Sidomos me atë komentator që dul me një emision ku u konë, do me thonë është një menaxher, një menaxher i federatës, me dalë në qasi niveli, me ul vetin, pe ul federatën se nuk e të ul vetin. Edhe mos me marr asnjë mos kryetari Ademi, problem. Merrne Dukën kështu ne biseduam me Gjerin më herët. Krejt i kanë ndrru komplet stafin. Do të më ndrrue. Edhe ato prej 2018-ës. E tha kë veç zoti. Alban Bushin e ka aty që 20 vjet. Edhe ajo ajo trajner profesional staf. Ajo tjetër sen. Ama këta dy, këta dy, çaj për del televizor. Unë Alban unë e di që ti Jo, s'di kush. E mbron federatën. Po, jo, po i merr 550 euro. Kush i merr? Rreno, Rreno.